Historia nisi 25 vjet më parë në Austri. Zamir Mane, një student emigrant i larguar nga Shqipëria si shumë të tjerë në fillim të viteve 90, kishte arritur të siguronte një kapital modest nga shitblerja e elektroshtëpiakeve. Biznesi po shkonte mirë, madje shumë mirë për një emigrant të ri që kishte më pak se 3 vjet në një vend bashkimit evropian. Por djali i ri, 25 vjeçar, kishte ambicie më të mëdha se ato të një emigranti që kishte lënë vendin e tij për një jetë më të mirë. Në 93-shin, ai vendosi krijimin e kompanisë Balfin në Vjenë. Kryeqyteti i vjetër i perandorisë austro-hungareze ishte një pikë perfekte e tregtisë midis perëndimit të zhvilluar dhe lindjes që sapo ishte hapur drejt ekonomisë së tregut. Ai shfrytëzoi pikërisht këtë avantazh në konkurrencë me shumë kompani të tjera që u zhytën në tregun e virgjër të lindjes. Shumë histori suksesi në botë ka nisur nga asgjë. Steve Jobs ndërtoi kompaninë më të madhe në botë duke nisur në një garazh makinash. Bill Gates, duke u munduar të binte investitorët që kompjuterat ishin e ardhmja e botës. Themeluesi Amazon duke shpërndar libra në për shtëpi. Në përmasa modeste, historia e Balfin është e ngjashme me to, dhe me shumë histori suksesi real të biznesit në Shqiprin post-komunista. Në vitin 1993 në Vjenë të Austrisë me i kapital të vogël prej 36.000 dolarësh, Balfin nisi tregtimin e produkteve elektrike dhe elektroshtëpiake drejt vendeve të Evropës lindore. 25 vjet më pas, ajo ka arritur një xhiro vjetore prej 500 milion euro, aktualisht operon në 22 vende të botës me partner ku 60% e realizon në Shqipëri dhe pjesën e mbetur jashtë vendit. Një kompani shumë e vogël, në atë kohë merrte me spedicion, vetëm 3 muaj të para dhe pastaj filluam të tregtimin e pajisjeve elektroshtëpiake. Kështu është fillimi i Balfin. Në fakt, emri original ka qenë Alba Trade në Vjenë dhe pastaj u transferua ose u shëndrua në Balfin. Në Shqipëri, po në atë vit, në fundin e atij viti dhe më pas pastaj në gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe më lart në vendet e lindjes. Aktiviteti kryesor në atë kohë i Balfin ka qenë shitja e pajisjeve elektroshtëpiake në Shqipëri dhe në rajon, dhe më vonë pastaj, ashtu si që dhe dini, filluam investimet në Shqipëri, në qendrën tregtare Univers, Teg, Neptunin, Shparin, etj. Bizneset të cilat konsumatorët i njohin gjerë. E fokusuar në Vjenë dhe në tregtin me shumicë mes Azisë dhe Europës, Balfin shtriu biznesin edhe në Shqipëri pak vite më pas. U hap dyqani i parë, Neptun në Tiranë dhe shumë shpejt disa të tjera në Shqipëri. Një vit më vonë, Neptun ishte i pranishëm edhe në Kosovë, në Serbi dhe Malë të Zi. Duke krijuar kështu zinxhirin e parë të dyqaneve të organizuara me pakicë në aparatet elektronike dhe elektroshtëpiake me më shumë se 60 dyqane në të gjithë rajonin. Përjetohet në mundësi për të reflektuar se ku të qëndrojmë dhe qka e prismë nga e nesëm një, si dhe të rekrytojmë gjdo moment që sot bëjmë historinë e një kompanie që numëron 25 vite suksesi. Dhe nesin e këtë në Kosova, jemi të lumtur që jemi pjesë e familjes së madhe Balfin, pra ndaj ju urojmë gëzuar 25 vjetorin dhe shumë vite të tjera suksesi. Veç Kosovës, një histori suksesi është edhe Neptun në Maqedoni. It is a great honor and pleasure to be part of the great and successful Balfin family. We wish you many more years filled with success, innovation and growth. On my behalf and on behalf of all employees of Neptun Macedonia, we wish you happy 25th anniversary. Neptun Macedonia, ju sakova sreqen rođendan. Në 2005-ën Balfin vendosi të investonte një pjesë të rëndësishme të kapitalit dhe të transferonte një pjesë të aktivitetit të saj në Shqipëri. Po atë vit u inaugurua Qendra Tregtare Univers, e para qendër tregtare në vendin tonë. Ky ishte një projekt shumë ambicioz në atë kohë dhe revolucionarizoi mënyrën e blerjes tek shqiptarët. QTU është ende qendra më e njohur tregtare në Shqipëri. Teksa biznesi rritej, u rrit edhe nevoja për qendra të tjera tregtare, të cilat quhen në inaugurimin e Tirana East Gate, qendra më e madhe tregtare në Shqipëri. Teg ja doli të jetë një biznes shumë i suksesshëm dhe sot është një destinacion për të gjithë. Kohët e fundit, Balfin Group ka filluar investimin më të madh Skopje East Gate në qytetin e Shkupit, një koncept i ri zhvillimi që do të përfshi 10 bloqe komplekse banimi,
5 bloqe ndërtimi për qëllime biznesi dhe 100 tregtare me mbi 250 dyqane me marka me famë botërore. Një investim që kap vlerën e mbi 350 milion eurove. Që nga vitit 2011, Balfin Group ka sill në Shqipëri zinxhirin ndërkombëtar të shitjes me pakicë si Jumbo, ofruesi kryesor i lodrave dhe pajisjeve shtëpiake, që aktualisht mund të gjende në hipermarkete të mëdha në Shqipëri dhe Kosovë, nga ku vjen kjo përshëndetje. Që nga 2014, Balfin është në Kosovë edhe me Jumbo. Jumbo në 4 vite numëron 6 dyqane, është Kosovë, Prishtin, Izren, Qilan, Perizaj, Mitrovic, ka punësuar mbi 200 punonjës. Ne jemi Bernard, që jemi pjesë familjes madhe Balfin. Shqede nga Jumbo në Kosovë. Së shpejti, Jumbo do tjetë edhe në Maltëzi, ndërsa është i pranishëm në Bosnjë dhe Hercegovinë. Since May 2016, Balfin Group is present in Bosnia-Herzegovina with Jumbo. In less than 2 years, we count already 3 Jumbo megastore, in Sarajevo, Banja Luka and in Mostar. This is only our startup, but our plan to expand will continue further. We are very proud and happy to be part of such a large family as Balfin Group is. Veliki pozdrav od Jumbo iz Bosnia-Herzegovina. Grupi Balfin ka investuar edhe në minierën e kromit në Bulqiz. Alpkrom është tani një nga eksportuesit më të mëdhenj, i dyti në Shqipëri. Ekspertiza me Alpkrom bëri që në 2018-ën Balfin të blej Njuko Ferronikel në Kosovë, eksportuesi më i madh në Kosovë ndër prodhuesit më të mëdhenj të ferronikelit në botë. Përshëndetje nga një ndër kompanitë më të mëdha metalurgjike në Kosovë, Njuko Ferronikeli, e cila është një ndër prodhuesit kyç të ferronikelit në Evropë. Jemi krenar që kompania jonë nga muaj gusht 2018 është bërë pjesë e grupit Balfin, që është kompani shqiptare dhe një nga grupet më të mëdha të investimeve në rajon. Siç po e shihni, në fabrikë kemi rifiluar prodhimin me kapacitet të plotë dhe planifikojmë që potenciali i fabrikës të arrihet fuqishëm në mënyrë të plotë duke rritur sasinë e prodhuar të ferronikelit. Por pas grupit Balfin qëndron një tjetër zinxhir ndërkombëtar siç është Spar, shitësi më i madh i pavarur ushqimor në Evropë, për të cilin është nënshkruar një marrëveshje ekskluziviteti me Spar International me Selin në Holandë. Spar është një emër shumë i njohur për të gjithë shqiptarët, por ajo që është e veçantë është se Spar jep garanci absolute për cilësinë ushqimore dhe sigurinë e prodhimeve që tregton. Disa vjet më parë, Balfin e diversifikoi portofolin e vet edhe me investimet në turizëm, për faktin se turizmi paraqet një potencial të madh për investime në Shqipëri. Dy projektet më të mëdha që mendohet se do të sjellin një standard të ri në turizëm janë Green Coast dhe Valamar. Të shtrira në dy pamje të ndryshme të turizmit në vend, njëra në bregdetin e Adriatikut dhe tjetra në atë të Jonit. Ato përbëjnë dy majat e turizmit shqiptar të 10 vjeçarëve të ardhshëm. Për këtë, Balfin ka nënshkruar marrëveshje me disa kompani ndërkombëtare. Njëra prej tyre është kontraktuar për të kryer për kujdesin e duhur në Green Coast Hotel dhe Resort, një pjesë me 5 yje që aktualisht është në fazën e zhvillimit në Palas në Vlorë. Ndërtimi i hotelit dhe standardet e tij do të ndryshojnë krejt stilin e shërbimeve dhe ofertën turistike në jug të vendit. Green Coast Hotel and Resort është i pari i llojit të tij në Shqipëri, me një arkitekturë të bazuar në traditat e zonës lokale. Ndërkohë Balfin ka përfunduar zhvillimin e rezidencave Valamar në Gjirin e Lalzit, Hamalaj, një zonë rezidenciale me qindra vila dhe apartamente me lartësi të ulta. Por çfarë ka për te gjithë këtyre investimeve dhe si është e ardhmen presidenti i grupit Zamir Mana? Unë besoj që Balfin është një kompani multinacionale tashmë dhe ka shtrirje në shumë vende të Ballkanit Perëndimor po dhe të Evropës. Unë besoj që kapacitetet administrative dhe financiare të Balfin janë për të shkuar dhe për të investuar në çdo vend të Evropës dhe në çdo vend të globit në fakt. Aty ku mundësit dhe oportunitetet e biznesit janë. Shqipëria është një vend i vogël, padyshim i rëndësishëm për investimet tona. Megjithatë, nuk është më tepërse 40% e gjithë aktivitetit total që ne kemi në 45% ndoshta e aktivitetit total që ne kemi në biznesin e Balfinit. Fokusi jonë do jetë padyshim investimet në rajon, po edhe në vendet tjera të Evropës, aty ku shohim mundësit dhe oportunitetet e biznesit. Grupi ka rreth 4500 punonjës në Shqipëri dhe rajon,
nga të cilët 85% punojnë në Shqipëri. Grupi Balfin është i pranishëm ndërkombëtarisht në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, Bosnjë dhe Hercegovinë, Malë të Zi, Austri, Hollandë dhe Mbretërinë e Bashkuar dhe në vendet të tjera. Sot Balfin Group ka një portofol të larmishëm investimesh, që nga elektronika e deri tek mineralet. Grupi Balfin ka celebruar 25 vjetorin e themelimit të tij pak ditë më parë me një ceremoni në Pallatin Mbretëror në Tiranë. Ceremonia e organizuar për biznesmenët më të njohur në vend, bashkëpunëtorë dhe partnerë të tjerë të kompanisë ra në sy gjithsesi për një mungesë. Për herë të parë nuk ishte i pranishëm asnjë politikan shqiptar. Zëdhënësit e grupit deklaruan se kjo është një zgjedhje e drejtuesve të grupit. Historia e Balfin Group është shumë e ngjashme me historitë e fillimeve dhe rritjes së shumë bizneseve të tjera në këtë vend. Me një ndryshim, ajo ka lindur dhe është rritur në një vend të Bashkimit Evropian dhe gjysmën tjetër është konsoliduar si kompania më e madhe e biznesit në Shqipëri. 25 vjet më pas, ajo është një model i besimit të gjithë atyre që kishin shpresë që hapja e Shqipërisë dhe iniciativa e lirë do të sillnin një tablo tjetër për këtë vend. Një besim i shpërblyer sot.